natürlich Tür. In fakt unë më kuptoj profesorësit e opozitës parlamentare ndjehen të përjashtuar, ndjehen të fyer për faktin që pasi janë denigruar dhe janë fyer në mënyrë sistematike nga ata që në fakt i kanë sjellë në parlament me firmat e tyre, gjendën përpara nevojës për të respektuar një marrëveshje që e konsiderojnë absolutisht të padenjë dhe mbi të gjitha detyruese nga jashtë parlamentit për parlamentin. Megjithatë, ajo që mendoj që është e rëndësishme është që të vazhdojmë diskutojmë. Më vjen keq që dëgjova në tryez akuza edhe për tentativa për blerje apo për influenca, le të themi, jo korrekte mbi deputetët. Akuzat ishin në blok për ata që janë jashtë, por edhe në adresën tonë, dhe unë ju sigurova që ne nuk do të shkojmë në rrugën e një zgjidhje ku thjesht dhe vetëm do kërkojmë aritmetikën, por do të shkojmë në rrugën e një diskutimi për të krijuar kushtet e një dakordësie, dhe në asnjë mënyrë nuk do të përdorim, s'kem përdorur asnjëherë, dhe nuk është në profilin ton, nuk është në ADN-n ton, nuk është në qasjen ton, nuk është në të mirën e këtij diskutimi. Në fakt, s'kem dëpërë të kurë. Për të mbaroj ti përgjigje për drejtë? Faleminderit shumë, ndjesa pranohet, s'ka problem. Tani mund të bësh pyetjen se unë ndërkohë humba fillim për gjithë. Pse nuk pritet të konsultohesh dhe të ndryshoni një marrëveshje të kënaqësh në një mënyrë edhe opozitën parlamentare përpara se të anonsuani një marrëveshje, por tashmë që ajo është përshëndetur nga gjithë faktorët ndërkombëtar, ne jemi ende në një fazë ku nuk kemi votat në parlament për ta miratuar. Faktin siç e nisëm. Pyetja është me vend, por sigurisht që ne këtu jetojmë dhe ju këtu jetoni dhe dini shumë mirë që qasja për të gjetur një marrëveshje lehtësuese dhe sa më qetësuese për kryetarin e opozitës që e ka kronike frikën nga zgjedhjet, kishte synimin pikërisht që të krijoj kushtet që të gjithë jenë të përfshirë dhe të gjithë jenë të gatshëm që të hynë në ballafaqimin e zgjedhjes. Nga ana tjetër, unë e kuptoj shumë mirë që ka një opinion të gjerë që mendon se hapja e listave ka një efekt çuditërës mbi procesin demokratik. Unë nuk e besoj këtë, sepse mendoj që nuk ka sistem ndër sistemet zgjedhore më demokratik se tjetri, çdo sistem është demokratik, secili vend bën zgjedhjen e vet dhe për këtë arsye kemi shumë vende demokratike dhe shumë sisteme zgjedhore, ashtu si kundër kam thënë më parë, përfituroni që këta njerëz që janë sot në parlament vinë nga lista e Partisë Demokratike dhe e si motrës vet të vogël, dhe nëse lista do të ishte e hapur, zgjedhja do të ishte midis këtyre që janë këtu dhe atyre që ikën nga këtu. Pra, kjo do të ishte, si të thush, adresa e votës. Megjithatë, unë e kuptoj shumë mirë që diskutimi është legjitim, edhe ne do bëjmë të diskutim. Unë e kam thënë me kohë, ja u kujtova edhe zotrimeve dhe zonjës që
do ta prekni që kjo që kjo reform duhet bër, duhet bër më parë, duhet bër me dy shkallë. Duhet fillimisht garantuar marrëveshja për kodin dhe pastaj ne ishim të hapur diskutonim edhe për propozimet e tyre. Pra, zonë ministër, a rrezikon që mos miratohet kjo reformë zgjedhore dhe në zgjedhjet politike të shkojmë me këtë kod të ekzistues? Mon kushtet që opozitave parlamentare me këtë ngul. Me këtë kod ne nuk shkojmë dot në zgjedhje sepse sidoqoftë ka nevojë për disa ndërhyrje ku kryesorja, nëse e keni parasysh ose s'e keni parasysh, është që duhet të ndërhyjmë në kod minimumi për të garantuar instancën e ankimimit, që faktikisht sot ka rënë. Dhe për këtë arsye duhet që të kemi edhe konsensusin e opozitës parlamentare. Ministre, këtë konsensus do ta synoni duke rihapur mundësinë për të rishkruar marrëveshjen apo duke ju dhënë garanci për fazën e dytë? Ne kemi dakordsuar një marrëveshje. Ju e dini shumë mirë, unë kam thënë, nuk është marrëveshja që unë dhe Partia Socialiste do të donte, por duke qenë se synimi kryesor i asaj tryeze ishte gjithëpërfshirja dhe hapja një rruge dialogu dhe krijimi i mundësive dhe garancive për opozitën jo parlamentare që ka një problem, një psikoz që është e pangushëllueshme ndryshe për zgjedhjet, atëherë ne pranuam që mbasi topi shkoi në fushën e Lulzim Bashës dhe nuk po duke gjëkundi, ti themi bëje si do ti. Dhe natyrisht ishte surprizë për të gjithë kur tha më e mira është kjo që kemi, sepse faktikisht nëse më e mira është kjo që kemi, për çfarë ndodhën gjithë këto që ndodhën dhe për çfarë u bë gjithë ky zinxhir çuditërash, bëmash, krisjesh, plasjesh, kërcitjesh. Megjithatë kjo është histori. Sot ne jemi në këto kushte. Ne duam që opozita parlamentare të kuptojë që ne jemi palë në atë marrëveshje, e cila është një marrëveshje që ne nuk jemi këtu për ta vënë në diskutim dhe për ta përmbysur. Jemi këtu për ta kaluar. Nga ana tjetër, kuptohet që ne gjendemi midis dy zjarreve sot që flasim, sepse nga një anë kemi këtë marrëveshje, nga ana tjetër kemi nevojën e një votimi në parlament që kërkon më shumë se sa numrat që ne disponojmë. Dhe përveç këtyre të dyjave, është dhe një diskutim legjitim që duhet bërë, sepse dhe opinioni publik në shumicë ka një qasje sot që flasim, që mbrohet nga këta përfaqësues që janë këtu, lidhur me të drejtën për të pasur një vot preferenciale, që natyrisht është shumë e diskutueshme, por është kjo që është. Zotë Kuti Rama, të lutem, pse ju zgjodhët Lulzim Bashën për ballë opozitës institucionale, kur kemi në fakt rrezikun që edhe opozita sot ka folur me terma braktisje, pra mund të përsëritet një skenar si ai që opozita la mandatet në shkurtin e shkuar? Sepse për fatin e keq jemi në këto kushte, që nuk i kam përcaktuar unë, nuk i kam përcaktuar Partia Socialiste. Kemi një opozit që është legjitime politikisht, për i s'ka asë një legjitimitet institucional, ama nuk mund të mohohet si faktor që është opozita jashtë parlamentit. Kemi dhe një opozit që është brenda parlamentit. Dhe unë nuk jam diktatori që fatmirësisht për mua dhe fatkeqësisht për ata që e thonë që imponohet për më tepër kur bëhet fjalë për gjëra që janë të lidhura me rregullat e lojës. Ne patjetër që mund ta gjeni marrëveshjen këtu në parlament, një marrëveshje që do të na pëlqente ne shumë më tepër se marrëveshja që kemi bërë me Lulzim Bashën jashtë parlamentit, sepse për ne depolitizimi do të ishte një hap i madh përpara, sepse për ne
është e padiskutueshme që është vetëm produkt i frikës dhe sigurisht edhe produkt shitur nga analist dhe idealist që qorazi nuk mbrojnë kauzën e popullit dhe të interesit vendit, por thjesht udhëhiqen nga mlefi. Me këtë duhet të them që absolutisht do të ishte shumë më lehtë sot, edhe me këta që janë këtu, nëse ne do të kishim depolitizim, sepse këta kanë të drejtë kur thonë që sistemi i komisioneve dhe i numërimit partijak nuk i garanton aq sa dhe si duhet forcat më të vogla, gjë që s'mund ta themi për forcat më të mëdha. Kështu që si ta them unë këtë tani? Si ka mundësi që ju arrini të bini zotin Basha siç ndodhi në 17 maj dhe nuk arrini të bini zotin Morizit për konsensus? sepse zoti Basha zimit unë i thash bëj si duash. Po ti them dhe zoti Morizit bëj si duash, atëherë i bie që të kemi dy kode, dy sisteme dhe dy shtete të ndryshme ku zhvillohen dy partizje të ndryshme. Dhe natyrisht me gjithë respektin për zotin Murizi dhe për gjithë ata që janë parlament, un i respektoj për një sër arsyesh dhe asnjëherë nuk i kam konsideruar ashtu siç keq trajtohen për fat keq në media dhe për shkak të ndonjë profili karagjoz që mund të jetë vërtet profil karagjozi në parlament, por që nuk është risi për parlamentin, sepse nuk është se i kanë munguar historikisht parlamentit këtë lloj profilesh. Dhe mbi të gjitha unë nuk shoh dallim, me thënë të drejtën, nga vipamja politike, nga vipamja konceptuale, nga vipamja intelektuale, nga vipamja si doni ju, mes atyre që ikën dhe këtyre që janë këtu. Nuk shoh një dallim të madh. Unë nuk jam i impresionuar nga ndonjë rënje niveli, thjesht dhe vetëm këtu thjesht dhe vetëm këtu ka më shumë zëra, ka më shumë, nuk ka një forcë të orkastruar, të organizuar që përcakton do flasësh ti, do flasësh ti, do flasësh ti, siç bëhet në gjithë parlamentet e botës. Ku është një larmi njerëzish që janë bashkuar në këtë pikë, janë bashkuar në këtë pikë sepse dhe këtu është e rëndësishme që ta kuptojmë gjithë, nuk votojnë më ligje që lidhen me arsye jashtë vetes, por duhet votojnë një ligj që lidhet me veten e tyre. Pra, e kam thënë gjithmonë, në Shqipëri nuk ka budallëqi. Nuk ka budallëqi në Shqipëri kur vjen puna për politik, nuk ka. Për politik, shqiptarët janë populli më i stërvitur edhe padyshim më i gatshëm për të kuptuar dhe për të vepruar në botë, sepse politika këtu është një sport kombëtar. Kështu që kur i thua deputetëve që ngrihen kartonin për të vrarë veten, sepse për ta është vetvrasja, në kuptimin që jepini të gjitha këto dhe ikni tani, se s'keni më punë këtu, është pak si... pak si too much, kur i thonë, zoti Bash. A do donit që dëshironi, zoti Rama, që këtë 17 majin të kishin në zotin Basha sërish, dhe që rikthenit dhe njerë të kishin në sotën, të ishte 17 maj, mbrëmja që ju keni qenë me zotin Basha këtu në kryesi, dhe këmbenit të kishin në sotën? Ka hyrë tek datat e shënuara, unë për datat shënuara... 17-18 këtu kemi qenë, zotin Rama, jo, unë për datat shënuara, di 28 nëndorin, di 29 nëndorin, di 5 majin, di 9 majin, jave ndo një datë tjetër, po di dhe që datat e Bajramit janë të lëvizshme dhe ato të tjerat. Nuk di 17 maj unë të ketë në një datë historike në Shqipëri. Por nuk do në marveshje në ambasada, pra do një marveshje në sfalë të politike. Nuk e ka me të keqë, e kam kuptuar, se edhe unë e kështu e keqë kuptuar e në fëllim, po e ka pasion gazetares. Do me thënë, si ishte zëri pasionit? Pra, zëri pasionit ishte, ju jeni shkruar që nuk duhet të ketë një marveshje në ambasada më. Tani, unë... Që të ishte marveshje me zotin Basha, do përgonit në 17 maj të dytë sot ishte zotin Basha, jo, 17 maj, 17 maj të dytë nuk kërkoj do se është qeshorë, të shi, po... unë... Si ta quaj më shumë? Do të shpresën të maternitetit të zotin Balla tani, për të siguruar votat? Ja, foli dhe mamia. Flasim me radhë. Zoti Rama, ju ka marrë vesh pasionit.
bëjmë pak shaka tani se s'kemi çfarë bëjmë. Ju halli ju gjeli që të rini këtu deri natën të dini se çfarë mendon muslimurizmi, mua më gjithë halli që të gjej se ku është zgjidhja midis lulit dhe muslimit. Ajo që është përgjigja është që unë nuk e kam kërkuar dhe nuk e kam dëshiruar një negociat në ambasadën amerikane, jo se ambasadën amerikane nuk është një vend që ka të gjithë dignitetin dhe të gjithë respektin tim dhe të shqiptarëve, por sepse përfaqësuesit e një populli të tërë që ka nevojë të flasin anglisht për të kuptuar njëri tjetrin, ndërkohë që gjuha e nënës është shqipja, tregojnë mungesë respekti në radhë parë për veten. Megjithatë, duke qenë se edhe takimin Luli e donte në një tokë neutrale, ajo është tokë amerikane, menduam që toka më e sigurt neutrale për Lulin është toka Shtetet Bashkuara dhe ja dham dhe këtë mundësi që të lehtësonim gjithçka mund të lehtësonim. Frika është këshilltari më i keq dhe frika nga zgjedhjet është tani më një simptom e një smundje kronike që shpresoj që të mund ta kurojë kjo marrëveshje dhe prandaj kjo marrëveshje është e vështirë për të përbysur sepse i bie që t'i heqim recetën e kurës opozitës të drejtuar nga Luizin Basha. Zotit Rama, ju thatë që miratimi i kësaj reforme në parlament nuk është vetëm çështje aritmetike, por në rast si kundër kanë deklaruar disa prej deputetëve në parlament. Lefter Maliqi, i cili sot është shprehur se do të votojë pro reformës, ju do ta pranoni miratimin e saj pavarësisht kundërshtive që kanë tre grupet e opozitës parlamentare? Ky parlament nuk mbyllet nesër dhe nuk mbyllet me këtë votim. Ky parlament do ka minimumi edhe një sezon tjetër jetë. Dhe unë nuk preferoj të zgjedh një rrugë që praktikisht do të deformoj në mënyrë dramatike pastaj gjithë procesin e jetës normale parlamentare. Po preferoj të besoj që ka mundësi për të gjetur rrugë arsyes, sigurisht është takimi i parë. Do të duhet durim, do të duhet punëbindëse, do të duhet dëgjim i vëmendshëm. Ajo që është e rëndësishme edhe herë është që ne kemi një marrëveshje. Dhe si që o thash dhe në tavolinë miqve të opozitës parlamentare, me miqtë e opozitës jo parlamentare, me zi jemi marrëvesh dhe ja u kemi dhënë si që donin ata. Tani mos u bëni të pashpirt që t'i themi ju e donit kështu, po tash janë disa të tjerë që e duan ashtu, edhe ne nuk jemi këtu konvejeri i ushqimit që i kalon pjatat sa nga një anën tjetër dhe rrie vështron. Ne do shikojmë, mendoj që ku ka vullnet, ka gjithmonë një zgjidhje, dhe do përpiqemi të gjejmë një zgjidhje me dinjitet. Dhe mendoj që është koha që, siç e kam thënë më parë, të bëjmë gjithë një sforcë, edhe unë, patjetër, që flasim më shumë me njëri tjetrin, jo për njëri tjetrin, dhe mbase do të ishte e udhës që edhe Luizin Basha ta konsideronte që të futej në këtë proces, të bënde një komunikim dhe ai me ata që ai ka sjellë këtu në parlament, se në fund të ditës nuk është as pak si thuash mëkat për kundrazi, dhe kështu të bashkojnë forcat për gjetur një rrugë të arsyeshme për t'i dhënë një zgjidhje, një situatë që nuk është absolutisht e lehtë siç mund të duket dhe nuk mund të interpretohet nga klubet e natës për këto ekrane, prej atyre që gjysmë shtrirë në përkolltuqe japin mend dhe japin zgjidhje deus ex machina, duke thënë këta janë të këtij, bën ky, këta janë të atij, kështu kështu. Nuk janë njerëzit kështu, nuk është kështu situata dhe ne jemi këtu për të gjetur një rrugë. Dhe në këtë rast, mua më duhet bëj pikërisht ato që është me zyrtarëve.